Shëndesim shëtimin. Ka ftuar, ka thirrë shpëtimin e misionit. Po, zakonisht kishin dëshirë të takojnë Varonin, më së shumti, dhe erdhën më thirri mund dikush tjetër në telefon, se nuk doa ta caktoj historinë tash. Po. Dhe më tha kur të thirri unë, hajde sepse do të jetë befasi. Dhe më thirri tha eja të thirri zonën dur, tha të marrë unë, tha tashti. Dhe u, ishte befasi dhe për ty? Jo, nuk ishte, sepse unë e disha më herët që... A, e dishe, okay. Ka ca kohë që kam ditur që do jem këtu. Por ishte sekret, nuk ka ditur askush nga kandidatet, se të gjithë po, kandidatet ma kanë natë. Dhe të gjithë kanë folë në për video live dhe... Nuk ka problem, edhe për mu flasin. Dhe për mu flasin. Okej, por ty apeta më unë që kam qenë në emisionin në Smallov, dhe të gjithë kanë folë që nuk e marrin atë, nuk do jetë. E, Samed, meru... Edhe tjetra, që dëgjom dhe... Erdhë në dikush tjetër më mbloj mikrofonin, ta me bashkë... Ajin! Ha! Do bikini që i kom lonë në banjë të kafta ku janë? Si gjohën, unë s'ka marrë bikini fare. Unë zezat e mija mora që i lava, i mora shpeta. Jave se t'ja nisin gjinja me prej kësa. Një partë kafta, ojte u ti e konë qëta shë në banjë. Po t'i kalëzë ku i ke lonë i motër. Që aty e në ato, që aty për mi. O, një palkaf pash, unë të u të ati më shtolle një palkaf që i kishtë nëzira aty gjiparet mija, trobat e mija. Apo jo? E ku jam veç kalëzëm të? I në hajtë bëjmë abet me ne këtu. Të u të mikrofonin. Qyqa... Po t'i kalëzëna ku i ke lonë, që t'i gjejti e kishti... Ku i kishti jo i motër? Ja, ja. I na më sfolë këshu gjera se... Po leja dha hiveç... Se avlen i na, mësfolë. Zdo më një prejkë sanet e mija përkosh. Mësfolë, nuk e avlen matë njëri. Ka që më tjebën? Ka më nejni qërpek. Jo, që i një ajo. Si kam qërpek të nëmë. Nëmë që i me temperaturë të ndjerë. Po, sa mjetë? Që 300 herë veta, kiq, ku janë, zdi, zdi, zdi. Ta shumë thot t'i gjoj, për sa në temin. Mua më ga humbur një kështu, një... Te shpi, a nuk e di ku më ga humbur një gjinx. Kur t'i prekin bikinit, t'i prekin edhe sanet tjera. Bikinit t'i prekin vetëm femrat. Ka është ditë femrat. Femrat, pra, femrat... Me shku t'i marrë vetë sa për t'lozë. Bikinit valoj sanet, jo asë për me lua, s'ku t'jo heqë. Shtriu i nga 5 minuta që t'so. Se do rishë gjithë natën. Dë gjëmë, që e ishe të rëfurë. Pa. Dhe erdhen, erdhen, erdhen. A ka morë nëjtë është briskalista i vajo? Po bedhon e vejtat ja, ka morë se... Kështu, cajve. Haa, pref se thonjësh. Une bica nuk përshof këtu, hiq ma si vend. Qas përshen? Bica. Që është e kësi më rrua? Po, zhilet, si thonë. Që ishe që përnë vujën, thotë? Une e kam marrë në vejti. Jo, në maqinin e kam marrë në maqinin në rrua. Edhe në gjonti? Sa me të po pasaj si të thanë? Dhe erda i përsoni më morë dhe i thësha banë me... Ardhe e prindë mi, a është duke qitë dikush. Samet, më falë, Samet, të lutem Samet Qerpiku është të himit, lutem rrëse, i kam dy, falë ndejtë, pa? Falë, falë. Dëgjom, dhe ishin dhe prindë mi aty, dhe ishin prindë mi aty ku nga dera, ishin dhe me këshur live aty me syrin, sepse ishin pa prit e kanë prit këtë në gjenë. U, nuk e dini fare prindrit e tu që ti do futësha aty. Po, e kanë ditë, po ju ka ardha aty në përfasi si do të lojnë kështu. Aaaa! Ka që përfasi shumë, nuk e ka ditë ku kush asë publike, asë ku kush. Dhe aja është esenca dhe kështu filova. Nuk ka ditë rrasë një personës. E bukur. Në kështu. Nej se së spodu me cekë. Amo, mu ma kanë fëtuf njerëzit se mojnë sekrete, po këtëm. Qa sekretesh? Sekrete që ku t'i thush dishka, nuk e qetë t'i tërkom. A? Ju ku gjom? Po, që aja që tha t'i gjoj, s'ti gjoj, s'ti gjoj t'i halot, që ta? Po, s'ka qore pa i gjithë. O, jina t'u larbe ishin. Ku? I kishin, edhe robat e mija, jo i kishin nëzirë. Po, si pava kur kune i motër, në heq? Dë gjom. Dhe ashtu ishte esenca, dhe t'ashtë jam pëndirë në shumë mirë.